Kënga ime nga zjarret e mia, nëse mund të rrohet, rro nga dashunia. Digje veten qiri, qiri në një zemër, jepi jetës dritë, jepi lule zemër. Hej, hej, o kënga ime, mos u digji kot, merre udhë nisu, nisu nëpër bot. O kënga ime, mos u digji kot, merre udhë nisu, nisu nëpër bot. Me që jam edhe një mërgimtare, që 30 vite në Zvicër. E na i përshëndesim me këto vargje, me këtë za shumë të mirë, i përshëndesim gjithë ata mërgimtar kudo që gjenden, sepse vërtet unë i di këtë këngë, edhe vërtet, vërtet, vërtet keni za perfekt. Të rujt Zoti edhe urona që sot kaloni si jam mas mirë. Shumë faleminderit, vërtet ishte e papritur, sepse nuk e dija që jeni këtu, por që emocioni e bën veten, por edhe emocioni është shumë i mirë. Në këtë rast është pasuri. Okej, Ju falenderoj normal, shumë. Faleminderit shumë.